and done with the champions. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. Sportiv, ashtu si që bëjnë tifozët e shumë vendeve të botës, konkretisht të Evropës, pra ja dhe tifozët e skuadrës Sokolat të Dibrës, të Korabit, po arrin të jenë të barabart me si tifozarët e tyre të Evropës. Atë kanë zënë tribunën Andej Gaveriu dhe ja sa ka filluar aktiviteti i tyre i zakonshëm Sokolat e Dibrës. Tani kloboçishta si duke do të ketë nimi goditje të drejt për drejt. Ja është Kaba që tërhiqet gjuën dhe 6-1. Gjuën dhe 6-1. Pashtu është lojtari mirë numri 10 e një futballit, përveç atine elementeve që duhet t'i, po, që e mban pak ma te për topin edhe duhet t'i jetë ma i koncentrumun, po, futballin e një fëmirë që u pa edhe me këtë gjujtje e shpridzoj t'i vëshlëkun, apsiven, po, të murit edhe që lojti me një gjujtje precize shumë të mirë. Një gjest sportiv, ashtu si që bëjnë tifozët e shumë vëndeve të botës, konkretisht të Evropës, praja dhe tifozët e skuadrës Sokolat të Dibrës, të Korabit, po arrin të jenë të barabart me
si tifosarët e tyre të Evropës. E dimbrës ashtu si që ka kënduar edhe i madhi Macellara, sok jemi të dimbrës sokollat malit që të qajnë o ka pak në balit.